Policia e Kosovës në vazhdimësi realizon projekte të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me sigurinë në trafikun rrugor. Gjatë ditës së djeshme, Policia e Kosovës mbajti konferencë me temë ngritja e sigurisë në trafik dhe shënimi ditës evropiane pa viktima në rrugë në kuadrë të projektit Eduard. Projekt ky që ka për qëllim ngritjen e vetëdijes dhe uljen e numrit të aksidenteve me fatalitet. Ndjekim shkurt kronikën dhe më pas rreth kësaj teme realizojmë edhe bisedë në studio. Konferencës së policisë paraprijon një debat me nxënësit e shkollës 28 nëntori në Prishtinë, i cili kishte për qëllim ngritjen e vetëdijes për sjellje në trafik. Drejtori i divizionit për komunikacion rrugor në Policinë e Kosovës, Jeton Rexhepi, tha se përmes këtyre aktiviteteve synohet ngritja e sigurisë në komunikacion. Kadrat të aktivitetit të policisë së Kosovës do të këtë shtator janë identifikuar 159 shkolla, ku ne do të bëjmë ligjërata dhe do të aktivitetet të ndryshme të cilat kanë për qëllim sensibilizimin e të rive, këtë rastëzënësve dhe për mes tyne të ndikojmë edhe tek prindet e tyre. Përfaqësues i Këshillit për Siguri Rrugore në Ministrinë e Infrastrukturës, Feizullah Mustafa, tha se qëllimi i projektit është ulja e numrit të aksidenteve në trafik. A ishte kënaqësi që të bashkë bisedojmë me nxënësit e sotës e përket sigurisë rrugore, ku biseduam në cilësinë e këmësorit dhe në cilësinë e pozicit të bicikletave ose motocikletave, dhe bisedat ishin në orientim ose në një frym të jashtëzakonshme të bashkëpunimit që të lidhim një trekëndsh arsimtar fëmijë dhe prind për ta përmbyllë ciklin e sigurisë rrugore. Drejtori i shkollës 28 nëntori Ajet Brajshori falenderoi policinë e Kosovës për punën e vazhdueshme, duke shtuar se rëndësia e projektit është që aksidentet të jenë zero. Si një koqir, dhe në emën të nxënësve, në emën të safit, në emën të prindëve dhe në emën të udhëheqës së shkollës i falenderojmë. Dhe uroj që mesazhet e kësaj tërheqëse të përfshijohen drejt nxënësve, drejt familjeve dhe drejt shoqërisë tonë, që vërtet në komunikacion mos të kemi raste para kemi shumë kronika që për çdo ditë na shoqërojnë në vend. Synimi kryesor i ditës evropiane pa viktima në rrugë është që asnjë person të mos vdesë në rrugë, andaj besohet se projekti Eduard mund të japë një kontribut të rëndësishëm në zvoglimin e mëtejshëm të vdekjeve në rrugë. Zero pa aksidente, zero pa aksidente. E pikrisht pra nën kolonel jeton në Rexhepin, drejtor të divizionit të komunikacionit rrugor, e kemi tëftuar në studio për të bashkëbisedu rreth kësaj teme që është shumë e rëndësishme posaçërisht për vendin tonë. Përshëndetje, mirë se ardhët në emision. Përshëndetje. Unë thash në fillim se në vazhdimësi jeni duke organizu aktivitetet ndryshme të cilat kam për qëllim pra mbrojtjen e viktimave në trafikun rrugor. Duke ditë që edhe vendi ynë donë se jo me një popullësi kush e di se sa të lartë, por me aksidente të mëdha. Mirë, ne si Policia e Kosovës edhe këtë projekt, si kur shumë projekte tjera, qoftë projekte evropiane, por edhe botërore, por edhe projekte cilat të organizohen nga vetë institucionet e vendit, por edhe nga ojët që të ndryshme, ne si polici dhe thotë kemë përkrasht dëherë me mbështetjen dhe kapacitetet që dhati ka policia Kosovës. Këtë dit është një projekt evropian, projekt dhe thotë që është se pari është bërë nga rjeti policisë evropiane, ku qëllimi këti projekti është që me datën 26 shtator të kaluat pa viktima në trafikun rrugorë. Andaj një si polici, para prakish, kemë pas disa aktivitete, do thotë, me njësit e policisë Kosovës, të ujtë se me të gjitha njësit policore, njëtë në kohë, do thotë, kemë pas bashkimin e ngushtë me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transportit, me komunat, gjithësisht Prishtinë, me komunë e Prishtinës, me Drejtorinë e Arsimit, Drejtorinë e Shërbimeve Publike, dhe sektor tjerë të cëtë kanë mundësi, do thotë, të ndikojnë, në qovë një sinjalizim, po qovë të kritetet të unë cilat duhet të përkrahen nga institucionet përkase. Dje në kadrë të aktiviteteve cilat është i bërë policia Kosovës për mëjnë shtator 2019, për posë që jënë identifiku një numëri caktuar i shkollave, dhe të 159 shkolla, ne tani pasi kemë listën e shkollave, po mëndomi që të kontribuojmë për mes këtyre aktivitete, kishëm një të rejste përbashkët në shkollën 28 në nëturin në Prishtinë, ku ishëm ne nga policia, ishin Ministri Përkace, Komuna Prishtinës, Drejtorit Përkace dhe Drejtori Shkollës, dhe unë mënduam para një numërit të nëzënzve të dhe të japëm një legjerat për një orit, për regullat e trafikët rrugor, për nësin e sigurit trafik dhe për rezdiqe që latjan e trafikët rrugor. Pastaj, ne vazhdu me një të rejste
të përbashkët stafi tjetër, dhe në fund kishëm konferencën ku u munduam edhe përmes konferencës do thotë të kërkojmë ka gjithë pjesëmarrjen e trafikut në rrugë, secili të ndikojmë, secili do thotë të veprojmë dhe sa më shumë që të respektojmë rregullat e trafikut në rrugë, aq më pak do të kemi aksidente. Policia e Kosovës jo vetëm me projekte të cilat ne sot po flasim, ju i dini projekte të ndryshme të cilat kanë qenë merret, por ne kemi të planifikuar edhe shumë projekte domosdoshmë vetëm brenda aktivite. Mirë po, jemi duke punuar shumë edhe në pjesën ta quajmë patrolluese apo në teren, përpos pika kontrollit, numri aktiviteteve do thotë të policisë Kosovës në këtë vit, pothuajse të gjitha janë në rritje, qoftë në aktivitete, në plane, në projekte, po shumë rëndësi që kemi edhe aktivitete të cilat janë ndryshu ndaj pjesëmarrjes në trafikun rrugor, është një përqindje shumë më lartë se sa vitin e kaluar. Për këtë arsye ne mund të thojmë që ditën evropiane pa viktima në rrugë, e shënuam pa viktima. Po njëjtën kohë shënuam me 15 viktima më pak se sa vitin e kaluar. E shënuam me shumë aktivitete të institucioneve të vendit dhe mekanizmave të tjerë ndërkombëtar që mos t'i harrojmë, ndjeshë edhe citapi amerikan, do të thotë profesorës të SBS dhe kështu me radhë, të cilët çdo herë kanë përkrahur policinë e Kosovës dhe projekte të ndryshme, jo vetëm të sigurisë trafikut, por edhe projekte të tjera. Dhe kështu që ne po mendojmë që edhe me këtë pjesën parandaluese, sensibilizuese, të ndikojmë tek të gjithë pjesëmarrësit, qoftë përmes do të thotë shofit. Shoferve, po njëjtën kohë do thotë jemi duke shfrytzuar edhe do thotë shkollat, gjithsesi përmes nxënësve që ata kanë një performë të marrin një rritje të para apo themelore për sigurinë e trafikut rrugor, po edhe shumë shpejt do të jenë vozicit e ardhshëm, të cilët edhe do të kenë mundësi pra që ti parandalojnë aksidentet e shumta të cilat ndodhin trafik. Bashkë ku ishim në shkollën e qytetit në Turik, ta do thotë besoj që shumë shpejt do të vinë tek koha kur do të pajisen me patën shofer. Ne na gëzon fakti dia që kemi pa shumë nxënës të përgatitur, por shkak se gjatë bashkëbisedimit dhe pyetjeve të cilat ne kemi parë nga ata, ne kemi vërejt dhe kemi vlerësuar të thotë që për pos njërive të cilat kanë në pjesën e tyre, por edhe njërit mjaftueshme për sigurinë trafik dhe për zgjendjen e sigurisë trafikut në rrugën e vendit, tujtë se gjithë aktivitetet që policia apo institucionet kanë organizuar për çështjen e sigurisë në trafikun në rrugë. Po, mirë, apo identifikoni se ku janë problemet kryesore. Ne po shohim edhe pamë kemi këtu mbashdimësi të thotë edhe patrullimet e policisë, po ashtu ju shohim që jeni mjaft aktiv nëpër rrugë, qoftë në kryeqytet, qoftë në lagje të ndryshme, sidomos edhe nëpër rrugët magjistrale nëpër pika të cilat janë më problematike. Mirë, po nuk është kjo e tëra që çdo herë të jetë një patrull i policisë dhe ne të edukohemi, të vetësohemi pra se të përfillim rregullat në komunikacion. Sa po ndikojnë këto fushata, këto aktivitetet ndryshme që po i bëni në edukim, do thot, pa prezencën e policisë që ti respektojmë rregullat në trafik? Është e pa mund, domethënë që njëna pa tjetën të funksionon. Normal që vetësimi e ka efektin e vetë, mirë po dhe prezenca policore, do thot, ne prezencë të quim edhe të shtuar policore që thuj që edhe pjesën e sezonëve rrugë do të kemi pas prezencë shtuar policore në të gjitha rrugët, duke përfshirë edhe qytetet. Mirë po, e gjitha që i shkërkuat nga gjithë, do thoshtë që të bëtë respektimi rregullave pa në pas nevoj policia të abonat prezencën e shtume dhe të ketë masa, do thënë, ndaj kundërvajzve. Janë edhe probleme tjera të cilat, do thotë, ne i kemi identifiku, për pas, do thotë, faktorit njeri, do thotë, që me kundërvajtjet e cilat ose me veprimet e tjera do të të vjen drejt aksidenti apo rrezikon sigurinë e trafikut rrugor, po kemi nevojë domethënë edhe në infrastrukturën rrugore. Kemi do të thotë nevojë sidomos në zonën urbane edhe në hapësira të mjaftueshme për parking, don pjesë të afërsisë shkollave, sinjalizimi adekuat, qoftë ai vertikal, horizontal, ndriçues, domethënë janë këto të cilat domon secila ka përqindjen e vet në ngritjen e sigurisë në trafikun rrugor. Një shenjë e trafikut plus, ta që i mosë, një projektit sigurisë trafik plus, në kuptan do të thotë që do të ketë pak më shumë siguri. Po në qofë se shkojme këtu me shumë se sa 1, 2, 3, 4, 5, shtohën sinjalizimi, vëtë sinjalizimi mjaftueshëm, kemë probleme sidomos ku janë rrugë të qujmë ato aktuale, të cilat janë me dy shirita që shkullus, sidomos aksidentet të cilat shpesh për ndodhin, do thotë janë në ato rrugë, të rënda, apo aksidente me lëndime dhe me fatalitet, pa përjashtime dhe rrugë tjera, ndërsa të rrugë të cilat janë më standarde, dhe thot kemë më shumë siguri dhe më shumë, dhe thot, më pak punë si polici. Mirë po,
Çështja edhe e komësorëve, është një çështje që ne edhe me komësorë kemi punu, kemi pas projekte të veçanta. Bile duhet punu shumë me komësorëm. Jem duke punu, mirë po është edhe problemi tjetër, do thotë, edhe komësorëve duhet ju krijohet kushte për çarkullim. Asa ta s'kanë nga çarkullojnë për shkak të prezencës madhe të automjeteve. Një rrugë dhe do thotë projekti nuk i ka parapo të gjitha masat ose edhe pjesën e sigurisë të komësorëve, nuk është parapo sinjalizimi, nuk është parapo vendkalimi, nënkalimi ose mbikalimi. Do thotë edhe komësori është i detyruar që dikon të kalon rrugën, të shkon në çrbim në tjetër edhe të kthehet tjetër, apo ka mundësi që shpesh herë ka dhe rruga ndon fshatin apo ndon shkollën nga fshati e kështu me radhë. Janë edhe problemet të cilat na përcjellin si policia, do thotë neve na shkon edhe një aktivitet shtesë, do thotë në këto pjesë ku në çopse këto infrastruktura dhe pjesë të përbërëse do thotë ta kompletonin, ne do të fokusohemi në shumë projekte të tjera të cilat me siguri që do ndikoni shumë më shumë të së aktualisht. Sa ndikoni me qenë si jeni në vazhdimësi në teren dhe i sheni ku janë probleme, do thotë edhe tek organet të përgjegjëse më pas të infrastrukturës në rregullimin e problemeve të cilat i sheni dhe që janë shpeshherë shkaktar kryesor të aksidenteve të mos sigurisë në trafik? Po, realisht, me këtu, na zakonisht mbajmë matjet me shifra ose me statistika, për shkak se ne çdo aktivitet që zhvillojmë, barëm nga numri aksidenteve të donë gjitha lojeve. Ne vlerësojmë që vitet e fundit, në bazë numri të aksidente me fatalitet, po thuj se kemë një rënje do të graduale, është një rënje jo shumë me një shifër të madhe, mirë, po më rëndësi është që ne kemë pas rënje të aksidente me fatalitet. Njëjtën kohë, do thotë, këtë vit kemë edhe rënje të aksidenteve me lëndime, kemë, do thotë, reduktim të personave të lënduar në ato aksidente, po kemë numër më pak edhe të aksidente në përgjithësi. Unë do të përsërisi që ne kemë shumë aktivitete dhe kemë shumë, do thonë, kundërvajtëse ose gjoba që këllon daj kundërvajtëzve. Do thotë, ne kemë dikun dhe i sot rrëth 12.200 gjoba me shumë të sa vitin e periudën e njëjtë vitit e kalumë. Do thotë, edhe pjesa e masave, por edhe pjesa e projekte, do thotë, është në ngritin krasim e vitit e kalume, nërsa aksidentet, që është e thamë, do thotë, kemë një rënje të tyre gradualisht dhe pomendojmë që me aktivitetet e përbashta, jo vetëm të policisë, por edhe të institucioneve tjera, por edhe përgjegjësia dhe vetë pesmarzve në trafikën rrugor në cilësi të shoferve, të thotë këmësorve, kemë shoferve të thotë që ngasin bicikletat, motocikletat, do të kenë shumë kujdes, për shkak se janë shumë të ekspozuar ndaj rreziqeve të cilat mund të ndodhin. Ai që kushtet nuk janë faktikisht. Mungesa e shtigjeve për do thotë ngasin e tyre, po ashtu do thotë jo një kujdes i mjaftueshëm i shoferëve ndaj tyre dhe do thotë për atë arsye dhe mund të jenë shumë të rrezikshëm se sa do thotë shoferët në makina ose në mjete të tjera transportuese. Po, çështja e sinjalizimit kur e përmendi dhe çështja e semaforëve nuk është rregulluar shumë mirë në Prishtinë. Dim se ka pika të ndryshme ku ka probleme dhe aty çdo herë bëhen shkelje të rregullave në trafik. Sa i përket komplet Prishtinës, ne si policia e Kosovës përpos që do thotë ekzistojnë njësia për krye qytet. Ekzistojnë tri stacione do thotë që veprojnë kadër të Prishtinës. Ne kemi mbështet do thotë edhe me disa njësi të tjera që cilat janë duke mundu, dhe thot që sa dhe pak të bëjmë lirimin, dhe thot e qarkullimit të mjetë e në rrugë primare të kryeqytetit dhe pjesë të hapsirat e trotuarit të liruan. Ne kishëm një takim, dhe thot, me kryetarin e komunës, kishëm një takim, dhe thot, me drejtorët për katë të cilët mire me infrastrukturë, me inspekcion dhe me qështjet e problemeve të sigurisë në trafik në komunën e Prishtinës. Dhe një prej pikave të cilën ne kemë diskutuar dhe të cilën kemë kërku me rishiku. Me rishiku pa tjetër. Sinkronizimi i semaforme do thotë të gjithë, jo vetëm në një rrugë të Prishtinës, po thuj se çdo vend ka defekte. Komplet do thotë sinjalizimi me do thotë ndriçues apo me semafor duhet të sinkronizohet. Ne veç i kemë dy takime, dje do thotë drejt shefi apo i njësisë së trafikut në Prishtinë, ka pas një takim me përgjegjësit e komunës dhe me përgjegjësit se mirëmbajnë do thotë sinjalizimin ndriçues me semafor dhe do të vazhdojnë do thotë edhe sot do të ketë takime dhe do të shohim se si do të veprojmë bashkarisht do thotë që të punojmë që të lirohet qyteti do thotë në ditët nga ora 15:30 për shkak të orës 17:00 dhe hyrja në qytet do thotë të jetë një ndryshim i ciklit të sinjalizimit sipas numrit të automjeteve dhe densisë së trafikut në Prishtinë. Është e pamundur, por të thojmë që do të kryhet komplet do thotë ai problemi në Prishtinë për shkak se mungesa apo infrastruktura aktuale nuk i përballon numrit as të madh të automjetet si zvinë në mëngjes dhe ato se cilat kthehen duke llogaritë edhe numrin aktual të mjeteve të
cilat janë në rezidencë në Prishtinë. Mirë po, ideja është që na të bëjmë një lehtësim të trafikut, sa do pak ato ku ke mundësi. Qofë si policia, thash, me gjitha ato njësitë dhe cilat vepime është duke ndërmarë policia Kosovës, dhe njëtën ku, dhe thotë edhe komuna, për atë rësue, kena realizu shumë takime, edhe komuna të ndikon qoftë të pjesa infrastrukturës, të kyqet dhe të shkyqet, të sinjalizimi, rrëth rrotullimet, e kështu me rrëdhë është një listë, ndikon ma shumë se të ashtuim 25 pika, të cilat ne kemi besedu bashkarisht dhe thotë me kretorën me akterit tjerë. Mirë që i përmend rrëth rrotullimet, duke di që janë bërë shumë, dhe rrëth rrotullimet në fakt duhet të jenë zgjidhje e problemeve dhe apo shlirimi komunikacionit. Por jo gjithëherë këto po janë, do të tëtë, si zgjidhje e mirë. Si komentoni dhe si pjesë marës, do të tëtë, në komunikacion, edhe si vëzhguz, do të tëtë, i të tjerëve. Mirë, do në për këtë arsujë, thash maret, kemë diskutua dhe qështë në rrëth rrëllime, për këtë arsujë, se do të tëtë, ne si polici, asë, do të tëtë, në bazë brestimit dhe pezinësës polisore, ty të regon që një numër i shoferve, do të tëtë, nuk kryin veprimet e dura gjatë hyrjes dhe në rreth rrotullim. Një numër nuk i din as regullat. Po, kjo i bjen. Për këtë arsye, ne si policia e Kosovës kemë kërku që të filloj me një pilot projekte dhe rreth rrotullime, që shkemë fillu me shumë projekte të ngjajshme, do të thotë si që kam vepru shtetit tjera. Ne kemë morë modele, i kemë trajtu, dhe jem duke i trajtu, dhe besoj që do të fillojmë me ne ose dë rreth rrotullime dhe të aqyjmë do të i bojmë ato kufizimet e detyrueshme të cilat nuk është e mirë të shohë, do të ta shohëm atë mirë, po do të njëmë detyruëm një farfurme që ti të regojmë që me qasja apo kyqja në rreth rrotullime ka këtë hyrje, ashtu si që është regullume, po edhe qarkullime në rreth rrotullime ka këtë drejtim. Ne shpesher shumë kur prej shiritit tafër të aqyjmë të kyqjes, kalon drejt në shëritin e trejt të mesa në apet në afërsit të rrëth rrotullimit dhe kalon të shëritin e fundit në anën e kondër. Për këtë arsye, thashun, kemë pa dhe shumë projekte, kemë vizitu dhe gjatë vizitave ne kemë pyjtë sepse do thotë keni vepru kështu. Njëjtët përgjegje kemë pranu edhe nga të tjeret, përshkak se kemë pas probleme, kemë pas zgulfalte edhe kemë pas aksidente. Ne rrëth rrotullimit... Në rrëth rrotullimit ka aksidente të shumë ta. I kemë aksidente për fatë mirë, mirë për të ne nuk i kemë ende... Kemë edhe me fatalitet, për jo një numër ashtë masë, kanë shtetet e... Ashtu kam atë për me dëme materiale. Po, edhe këtë pjesë, do të tjenë duke trajtuar, që një tarë me shumë tafër, do të të filluim me pilot projekte, të vazhdojmë me gjitha rrëth rrotullimit dhe do të të qytetari apo pjesëmarrësin trafik shoferi duhet ta ditë ku do ta bën rreshtimin dhe mundësia në rreth rrotullim nuk do të mund të kalon pe shiritin shiritin tjetër. Do thotë shiritat në rreth rrotullim janë të barabartë me sikur shiritat në një distancë të drejtë. Andaj çdo ndrrim i shiritit nënkupton që duhet pas kujdes për pjesëmarrësin tjetër sipas rregullat trafikut apo sipas shenjave të cilat i ka rreth rrotullimi. Po, edhe çështja e parkingjeve, do thotë që në një farmyre diskutuam pikresht në krye qytet, duke di që ka munges të parkingjeve dhe që po vazhdojmë dhe të tende që të parkojmë vend e pa vend. Edhe kjo e rezikon në sigurin, po sa qërështë të këmsorve dhe të kalimtarve. Qëfar po bëni në këtë drejtim? Keni pas një projekt gjatë verës, nuk e di e keni ende dhe tëtë, sepse ka qene pa mundur që të pritët në gjithë vend shoferi dhe kështu që keni pas duke lënë dënime në për gjamat e kjereve. Sa kini vrejt ndo një ndryshem, ndo një përparem? Ju e tha që gjatë verës, ne veç që kemë forcu dhe të aktivitetet në këtë drejtim. Gjatë verës e spaku e kini vrejt, më tepër. Atër kemë vepru dhe të si pjesë kur ne kemë pa të arsyshme që duhet fillojmë edhe këtë pjesë të zbatojmë përshkak se dhe ligjë edhe ndëllidhet e sisteme ka njerë disa vepime në pa mundësuan përshkak të sisteme po përshkak tjerave do thotë që cilat ndikojnë atë aktivitet. Ne do thotë kemë fillu me këtë pjesë të e më për lajmërimi në automjet, sidomos në ato vende ku nuk rezikua siguria, jo në pjesë ku e ka bloku komplet rotorin, por ne konsiderojmë që ata kanë lënë vetuar në vend të ndalum dhe nuk kanë rreziku pjesëmarrës e tjenë trafik në rrugur, ne vazhdojmë lajmërimet në mjetin e tyre dhe ajdo të lajmërohet në stacionin për katës polisor që të shkon të merë kundërvajtjen. Në qofë se nuk lajmërohet, kundërvajtja jepët për mes sistemi të regjistrimit të automjeteve, dëna që do t'i ka pronari, dhe si gjithdo kundërvajtje tjetër dhe nuk mund të edituat në sistem pa i kry obligimet dhe i pamënsohet edhe qështja regjistrimit apo vazhdimit të regjistrimit të automjetet. Ne, thash që kemë vazhdu apo
kemi forcuar aktivitetet. Besoj që shenit ose një kod të gjatë, për post prezencës, them ne kemi asistu edhe me disa njësi tjera, sidomos ne kemi qujtë levizja lira automjeteve në kryeqytet dhe këmsorve, sidomos në rrugët primore. Kemi punu me ndrimet të ndryshme, do të qoftë të paraditës, të pasditës, apo edhe të kombinuara, jemi do të aktualisht duke vepruar, sidomos jemi fokusu në pjesë të kryesore, do të hyrjet Prishtinës, rrugët e branshme do të rrugët primore, apo rrugët qendrore të Prishtinës, në afërsit shkollave, do të gjitha shkollave të cilat ne kemi konsideru, i vetëm në rrugë kryesore, por edhe shkolla përshëndetje Hasan Prishtina, shkolla Shamil Batali, e shumë shkolla tjere, do të ne e mundu që da të pjesë të ndikojmë sa dhe pak që të lirot pjesë atë rëtarit dhe të kenë mësit që edhe prendit kur të binë, fëmit për dhe kur të imanë kenë mësit dhe të që të kalujnë sa ma shpetet e automjetet e tyre. Oshë një problem që e kemë kërku edhe të kalumen, që prend apo ata që vinë me marë dhe me dërgu dhe të fëmijet, shvizohen vetëm rruga apo kyqa apo hyrja e shkollës ka është rruga kryesore. Do të ne kemë besedu me shumë shkollat të cilat kemë probleme dhe kemë anketat të cilat ne kemë pranua, dhe ata nga kanë njëftu që do të shkolla mas pak të i ka 2-3 hyrja. Do të 2-3 hyrja. Andaj ne kemë kërku, po shvizohen rrasin e sot me kërku, që të mundohen të shvizohen edhe kyqe tjera. Unë me di që jo me dhe një 2-3 minuta ose 2-3 minuta, po është me mi e 2-3 minuta me hupë ku dhe me konë të sigur të edhe ajë dhe femija e tina, se sot presën rrugë kryesore, edhe ose e kondar të që të nalë aftë mjetin rrugë kryesore në shrita që arkullus dhe të zbretë femija e tina, edhe të shkallan rrugën në mënyrë pak kujdeshme, tuk e rëziku vetën, dhe të për këtë arsye përkurkojmë që shuzun edhe hyre tjera, dhe të të që me sigurit dhe të lirot tani edhe trafiku, por nuk do tjetë e ngarkesa modha në afërsit shkolla, shemblë kërën këtër shkolla Fajkonica, shkolla Isman Qemali, mos flasëm dhe shkolla dhe komunat tjera, na po flasëm disa cilat e kem të përdeshme. Po, dhe më tjetë po flasëm për Prishtinën, po duke di që është ma ngarkuar dhe ka problemet më dha. Mirë, keni në plan të një projekt tjetër, a fatë shkurëtër dhe të që ka të bëjësërish për sigurin në rrugë, në komunikacion? Besoj që i po, edhe do tjetë shumë shpejt, dhe të me sigurit do tjetë prej fillimit pjesës partë të teturit, ka të bëjë që dhe mos me disa standardet të cilat ne do t'i respektojmë, shpejsoj që dhe të veprojmë bashkarisht dhe njëtë në ku që zoherë dhe të kemë kërku mbështetjen e medjave, edhe këtë ras dhe të kërkujmë bështetin e media, përshkak se disa nga në kudervajtje të cilat ne i kemë, ose masat të cilat janë planifikuat të ndërmiren të thëtë pjesën e të turit dhe ditë venvijim, ka të bëjë sidomos me problemet të cilat ne i kemë identifiku. Qofte rrëthotullimet, rështimet, ta qujmë respektimi sinjalizimit vertikal, dhe shumë kudervajtje të cilat kemë nevojt dhe thëtë që edhe shoferet dhe do të adin që do të i respektojnë edhe atër kur nuk aftë mjetë, duhet të respektojnë dhe thëtë kyqja në odhkryq, apo rështimi para prakisht, jo të odhkryq që të ndronë shiritat, jo në rrethullim dhe thëtë të bënë këtu, janë disa veprime të listuara, mirë, do të shumë me gjitha projektet, veç janë disa dhe thëtë kundervajtet të listuara, të cilat ne do të veprojmë, në tujtëse në gjithë Kosovën, mirë po pa prokrajnë edhe të juaj, dhe thëtë si media, por edhe të vetë polizve apo zyrtarve që të do të dhe po në teren, do tjetë e pa mundë në e ato të realizdojmë. Mirë, suksese juve, të cilët punoni për sigurin tonë atyresht. Falimderit. Falimderit për juve, do thot jo vetëm në këtë projekt, por më besoj që gjitha projektet e se da dhejtë sot e kemë posë në bështetë dhe prokraje maksimale, dhe të vazhdojmë me këtë bashkëpunim, me këtë prokraje, që sa dhe pak bashkarisht të ndikojmë për 5 marsin trafik në rrugur, edhe në sensibilizim për qështjen e vedisimit në sigurin rrugurën. Gjithsesi, edhe njerë, falimderi, suksese në punë.